Unë mendoj se që të dyja ta jenë në të njëjtën agjendë. Lujnë në të njëjtën agjendë, që kanë ndarë rolet. Sepse nuk mund t'japi në efekt politik më të mirë asë njëni asë tjetër. Dytë kanë qenë pjesë e procesit politik që nga vitin 19, kur kanë arë në pushtet, qoftë ajo kanë ndru rolet herë si kryetarë guvendit, herë si presidente, por që të dy kanë prodhur këto efekte politike, cilat e janë ato, një Kosovë izoluar tërësisht, një leadership që se pret askush vetëm takimet e detyrueshme, një Kosovë izoluar në aspektin ekonomik dhe në masa sankcionuese, një popull i varfruar skajshmërisht, pa asnjë lëvizje në asnjë aspekt, qoftë në paga, qoftë në zhvillim të infrastrukturës, qoftë në investime kapitale, do më thonë me suficite bugjetore më ramense, e suficiti bugjetore nuk është rujtje paras, por është dështim për me realizu projektet, dhe këtë dy këta e në pjesët njëjtës agendë. Edhe një dëmtim të imazhit Kosovës në ndërkombëtarisht, sot është kthyer do të thotë Kosova në delin e zezë, ndërsa Serbia shihet si partner konstruktiv për ta zhvilluar demokracinë në rajon e kjo është tmerr. Pa propagandë, pa gjuhë politike, në vitin 2014, kur Partia Demokratike nuk e ka më qeverisjen, nuk e ka kryeministrin, sepse ajo është i determinant politika dhe qeverisë, pa marrë parasysh cilët janë ministrat. Me ndaljen e Partisë Demokratike është ndalë komplet Kosova, komplet zhvillimi. Urdhnoni, po i marrim me radhë, me qenë se nuk keni kohë në të intervista, po merrni në pagë, s'ka pas më kur rritje, ka pas varfrim, inflacion, çmimet shtrejta. Merrni në arsim, ndalje edhe regres. Merrni në shëndetësi, ndalje, regres. Këto fasadat që janë bota është edhe po mburën, këto janë veç fasada. Unë personalisht kisha problem shëndetësor, problem me veshka, e kam ble pe ati sistemit që e thonë gjulponës, edhe ajo që shpune, e gjulponë ati është që bënë me centa, dhe më thonë shkisë se e pagun, e deri të barë në cionë esenciale që i duhen t'i popullin. E më thlasin për smundjet e rënda. Merë në infrastrukturën në rrugore, më thuni prej Truda, ka lëviz autostrada, ta shë shkatru krej do bëha kalushme. Shifni prej Kijevit për Rëzhaja nëjna, a ka lëviz më, është shkatru komplet. Merë në atë Gjakov Klin, terrorizuse. Merë në rrugën për Skenderaj, dhe tëtë ka shfaq hakmarjen dhe e ti popli, ku ka linë liria Kosovë bashkë më u që kenë, nuk e ka leviz asë një rrugë, nuk e ka përfëndur asë rrugë që kanë qenë të njësëra. Pra, kjo është një njëri hakmarës, kjo ka patologi hakmarjen dhe i komunitetin, dhe i popli, qifënë si dëmësej dhe e ka lodhë policinë e Kosovës, qifënë që fargjenet një rrush me kalonë u shtrinë, dhe të ashtë i ka bo kartë që është i nevriut me shku me pikaf atje, nën masat e uniformes, qizmes dhe armeve. Forit, njësive për operacionet speciale tje, e kjo së është suverenitet. Bedrim Homza është personi që ka nënshkruar zdo projekt zhvillimor të këti vendit nga rënoja që e kalon lufta, e kjo Kosovë që e shifë njësot, edhe kjo institucion ku ne mbajmë seanca. Zdo zhvillim i këti vendit, zdo rritje këti vendit, e ka nënshkrimin e Bedrim Homzës dhe vizionin qeverisës të Hashim Thaçit. Pra ndaj është e vetë mja shpres për me këtë situatën dhe unë besoj këta e pranojnë edhe në qarqë e televizit vetë vendosës se ka dhe aty njërë që duhen Kosovën, dhe me thonë kur flasë për elektoratin, në rininë e tjera, po edhe në të subjektve tjera. Atërë, kjo është agenda dhe kjo është objektive që ka nërmisht të këti vendi, ata që nuk e duhen Kosovën, ata që duhen me shkatru deri në fund. Dhe në banën mend, ndalja procesit dialogu tash, përbalja tani me detyrimet ndërkombëtare që ka pranu për mes marrëveshjeve, e që në antikushtetuese dhe në dëm të interesit Kosovës, suverenitetit politik dhe teritorial të saj, është jo rastësishme. Dhe tendenca për të krijuar patriotizëm, për me mobilizu masat në përkraj, është rrezikshme dhe shumë aktorë, shtete, që janë disponuar armiqësisht ndaj Kosovës, merë Rusinë, Serbinë, Kinë, tjera, po mundohen të arruin qoftë edhe duke bo heroizmat në damë të Kosovë, si që në të devizjet në veri që i bëndë ko paskohë, për të arruitur për fazën e arshme, kam deklaruar dhe në basë edhe në ka një vit, se në fund do të arruin prapë, do të angrisin, do të bëjnë terenin politikë që me asilë prapë në pushtet, sepse ju duhet për fazën e falimentimit final të shtetit Kosovës. Unë besoj se qytetarët e kanë lexuar dhe s'do ta lejojnë.